38 persona kanë vendosur që të konvertohen në besimin katolik. Zoti Jezu Krisht ka ardhur në ëndrat mia. Unë bëj një pjesë ka gjatë madhe të shoqënisë, po shoqënia vërtet që ndron aty pa marrë pas dishkushie. T'jep të traditat arabe, jo traditat shqipe që i kemi. Në vazhdën e kremtimit të festës së Pashkëve gjatë ditës së sotme në kishën Shën Abrahami në Llaposhnik, 38 persona kanë vendosur që të konvertohen në besimin katolik, e 6 prej tyre do ta bëjnë në mënyrë private gjatë orëve të pasdites. Me simbole kombëtare e me veshje kombëtare, ata ja kanë mësyer kishës Shën Abrahami për ta ndërruar fenë e tyre dhe për të dalur tek besimi katolik. Këto janë pamjet në fakt që ne ju sjellim nga kjo ceremoni e cila është duke ndodhur tani. Sidomos kandidatëve dhe kandidatëve që sot me pagzim do t'i bashkohen kishën shenjtë katolike dhe apostolike. Unë dua të kërkoj fort që të keni një vëmendje të veçantë dhe vëmendja veçantë krijohet përmes qetësisë dhe disiplinës, që t'i përcjellni me vëmendje rritet e pagzimit dhe trezimit se si pranohet një kandidat apo kandidate me kishën shenjtë katolike. Si erdhi vendimi deri tek kjo vendimmarrje? Deri tek kjo vendimmarrje ka u qenë diçka shumë shpejtënore, diçka që unë jam qenë shumë keq emocionalisht, edhe Zoti Jezu Krisht ka ardhur në ëndrat mia, edhe më ka bind që ai ekziston edhe shpirti tina mbron mua. Qysh u ndive? Po më nej ke ardhur me familjen, me sa duket, sado që po që ishe keq emocionalisht, ndoshta a pate shumë vështirësi me ardhur deri te ky vendim pas? Kom pas vështirësi, jam mundu me bind me mu siguru që a jam e gatshme edhe jam kanë e gatshme 100%, kom gjatë një 3 vjet, edhe pse kom besu në fenë katolike, jam lutur në fenë katolike, mirë për pagzim komplet edhe sot ke momentet që unë më pagzuar. Qysh e pritën, po flasim pak sepse zakonisht ka paragjykime të ndryshme me kalu prej një fesë, po besoj ke qenë fesë muslimane tashmë. Qysh i prita apat paragjykime, mirë po a ishte përkraja e familjes në nivel? Përkraja e familjes ka qenë, në momentet që unë e kom vendos, mas e kom marrë veten, kom thonë që unë po du mi për fesë katolike, familja e më kam përkra, shoqënia jo, ajo dihet, kom pas paragjykime, kom halo paragjykime, po besimi i madh në Zotin, më ka bërë që më te kalu ato paragjykimet. Po du më ndalë pak të shoqënia, a ke hup shoqëni, Ana Mari? Po, kom hup një pjesë ka gjatë madhe të shoqënisë, po shoqënia vërtet që ndron aty pa marrë pas dishkushie. Edhe me lumtë që e kom hup qatë shoqëni. Që nuk e ke mo. Po du më të pyet mbase je shumë e madhe, ndoshta edhe e vetëdijshme, ka pasur në fakt shumë zëra që sepse me u konvertu, po marrin parë. A ke
A ke qenë ndoshta në këto bisedime apo jo, apo ke dëgju? Sepse ka pas shumë zona në fakt. Nuk jam i sigurt për këto zona, nuk më di. Unë për vete ku marrë mënyrë shumë të vullnetshme me vullnetin tam pa presionin e kërkojna vendime që më bë katolike. Vendimi erdhi se pasporti më pëlqen si fe, është fe e postër dhe gjitha lutjet janë shqip. A ishte shkaku që lutjet ishin në mënyrë jo në gjuhën shqipe, ishte ky arsye tema? Ishin lutjet edhe në në mënyrë shqipe, por edhe ç'është më thonë, nuk ishte edhe primore edhe kombi. Do më thonë edhe tradita dallonin, do më thonë si fe, t'jepte traditat arabe, jo traditat shqipe që i kemi ne. Për vetë nuk ka marrë asnjë para, edhe nuk them drejt, nuk di as çfarë më thonë se a ka marrë dikush para apo është e vërtet apo e rreshme. Po, për ata të cilët po e lanë fejnë që ti ishe vetëm deri para një ore, pikërisht në atë deri sa u pakzove, cili është mesazhi jot? Mendoj se mas mirë se ndjen njeriu për veten e tij se si ndihet dhe me bë ato që mendojnë se ata është më mirë për veten e tyre. Mos të heqim dorë nga identiteti ynë kombëtar. Jemi të lirë dhe të respektojmë lirinë individuale, familjare dhe shoqërore që për përcaktime shpirtërore lirshëm le të vendosin. Mos të heqim dorë nga kombi, nga gjuha, nga doket e zakonit shqiptare, nga tradita shqiptare, nga melosi shqiptar, nga kostumi shqiptar, që të prezentohemi vërtet si shqiptar në arenën ndërkombëtare dhe të jemi një gur i çmueshëm në mozaikin e madh që quhet familja botnore.